Lerim. Lerim, përshëndetje dhe faleminderit shumë që jemi neve si kapiteni i ekipit të jemi. Po gati për ta sfiduar Aleancën se goxha e motivuar duket për ta mundur qeverinë. Ashtu po duken, mirë po motivimi është edhe në taborin tonë. Ma bonën qeverinë, si është e mundur qeverinë, tha po e njëtë dikën nga qeveria, kështu më thangë këtë Aleancën. Ne jemi... Qështu atë anglisht, low profile, shumë punë, pak fjallë. Shumë punë, pak fjallë, po. Okej, kush janë këta, qëfar pozicione është tjertë ka? Zëvendës ministri i ministrisë për këthem dhe komunitete me vljodë Sinani, këshiltari i Dënikës, i ngarkuri me punë në ambasadën e Vjenës, zëtëri Albinat Bimbashi, këshiltari tjetëri Dënikës, tjertë janë staff gjithë janë qeveri. Po. Gjithë janë qeveri. A shkojmë tek Mevludi për ta parë se si është gjendja në taborin qeveritar. Mevlud, po. Aleanca than pa leka, kështu e pa di tha do i shtrim për tokë, do i dëshmojmë se kush është fuqia, edhe kush është super fuqia. Sa i përket shifra dhe shtrimi për tokë, po lesht i njohër, po da të shofëm që do të përfundojnë shifra të në fush, për deri sa dy skadra ka në finale, mendoj që kanë kualitet dyat, finale dhe tjetë interesante, e fort, shpresojmë në fitorin e qeverisë, dhe në humbjen e Aleancës së bashku me Palin. Pra, ju presni që atë kupën, numër 53, më thanë që... 53, okej. Okej, ju shëndes. E dita për çka e ke fjallën ti, kjo është si shaka, natyrisht. Shkojnë të portieri, se portieri ka qenë në top form, për ndryshe, për të aparë se...